Ka pasur disa momente kyçe të rëndësishme për të nënvizuar. Spari kemi quar në Kuvendin e Shqipërisë projekt buxhetin e vitit 2026. Një projekt buxhet ku kryefjala janë pensionet. Ashtu siç i zotuam në zgjedhje, ky mandat do të jetë mandati i rritjes së përvitshme të pensioneve. Pensionistët tanë, përveç se do të marrin këtë dhjetor bonusin e plot të fundvitit, duke filluar nga janari, do të kenë një rritje tani më të shtrirë muaj për muaj, bazuar mbi logjikën e bonusit për mbi indeksimin e përvitshëm natyrisht. Sipas kategorive, ky moment do të jetë një moment që do të vazhdoj vit pas viti dhe pensioni do të rritet duke shkuar dhe duke u përputhur me objektivat ambicioz të vendosura dhe të shpallura gjatë fushatës elektorale. Konkretisht, pensioni urban me vitet e plota të punës do të shkojë në 40.000 lekë të reja nga 27.350 që është sot. Pensioni urban i pjesshëm do të shkojë mesatarisht në 22.000 lekë të reja nga 15.850 lekë që është sot. Pensioni rural do të shkojë në 18.000 lekë të reja nga 11.500 që është sot. Pensioni familjar do të shkojë në 18.000 lekë të reja nga 11.400 që është sot, dhe pensioni i invaliditetit do të shkojë në 30.000 lekë të reja nga 20.000 që është sot. Dhe për të qenë konkret për sa i përket vitit që vjen, nga janari i 2026-s, pensioni do të rriten çdo muaj si vijon dhe përsëris këtu nuk hyn indeksimi vjetor që do të jetë një gjë tjetër dhe do të vazhdoj normalisht vit pas viti. Pensioni urban në vitet e plota të punës do të rritet me 1.800 lekë të reja. Pensioni urban i pjesshëm do të rritet me 800 lekë të reja, pensioni rural do të rritet me 1.000 lekë të reja, pensioni familjar me 700 lekë të reja dhe pensioni i invaliditetit me 600 lekë të reja. Tani, në vitet në vijim, projekcioni financiar dhe i dakordsuar në të gjithë procesin e buxhetimit do të jetë me shifra të dyfishuara për secilën kategori në 2027, të 3 fishuara në 2028, të 4 fishuara në 2029 dhe pastaj të 5 fishuara në 2030. Që do të thotë që vlera e zotuar do të jetë një vlerë e realizuar në respekt të 83 mandateve që na janë dhënë, pikërisht duke besuar se ne themi atë që bëjmë dhe bëjmë atë që themi.